بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falëndërimet i takojnë Allahut të madhruar. Ai është vetëm i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithat ata cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahut i takon falënderimi që na mundsoi që edhe sonte të takohemi dhe vazhdojmë me bisedat tona. Javën e kaluar kemi folë për sabrin e pejgamberve dhe kemi mbet me e trajtu atë pikën përfundimtare të kësaj teme, të kësaj nën teme, quaj e si dush, që është sabri i të dërguarit të fundit, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Besoj s'keni harru ato që ka kemi thonë se piktakimi i të gjitha virtyteve, i të gjitha mirësive, është të se cili pejgamberi Allahut. Por, ekziston një përshtypje e bazume se ato të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem janë akoma më të theksume, virtytet, gjonat e mira. Ato të pejgamberi jonë aleyhi sallatu ve sellem janë akoma ma tub. Ka thonë pejgamberi aleyhi sallatu ve sellem, innama bu'ithtu li utemmime mekarim el akhlaq. Nuk jam dërgu për tjetër gjahë, vetëm se që ti përsos, plëtsoj, e virtytën. Dhe diri sa është kështu, pa dyshim që me të drejtë, duke qenë se edhe Allah i madhruar e ka bo Muhammedin sallallahu alaihi wasallam khatemun nebijin, vula ose përmbyllja e pejgamberllëkut, atëherë me të drejtë mundëm me konsideru se çdo mirësi që ka qenë për para, ajo të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është ma e theksume. Çdo virtut që e ka pas ndo një pejgamber, ajo virtut të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është ma prezent, edhe është ma i formum. Të të arsvetohemi kur u referohemi dy ajeteve kuranore që i kemi përmend edhe javën e kalume. Ulaike alladhina hada Allahu fa bihudahum iqtadih. Këta ishin ata të cilët Allahu i udhëzoi, andaj edhe ti pasoi udhëzimin e tyre. Ajeti i surës An'am, pasi që Allahu i madhruar i prezantoi 18 pejgamber me emra në surën An'am, pastaj po i thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, këta janë ata të cilët Allahu i udhëzoi, andaj ti pasoi udhëzimin e tyre. Gjithër vend thot, fasbir, kema sabera ulul azmi minë rrosul, dhe ti bëhu i durueshëm, e i qëndrueshëm, e këmëngullës, ashtu sikur se ishin të durueshëm ulul azmi prej pejgamberve, ata pejgamberet më të zxedhën. Kure kemi parasysh se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem gjdo urdhër të Allahut fuqiplot, e përmbushte me shumë përkushtet, po edhe me nivelin më të nalt të mundshëm, që mundet me arrit dikush të cilësisë së përmbushjes e detyrave edhe çumjes në vend të urdhëresave, atëherë edhe këto dy udhëzime, përmbaj udhëzimit të pejgamberve dhe bohi durushëm që ishin durueshëm ata më të mirët prej tyne, menoj që edhe këto pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam në mënyrë shumë të mirë edhe të plot, e ka qunë në vend. Dhe mund themi se sabri i ti, alehi salatu wa selam, ishte shëmbëltyr universale, që s'mund është me i gjithë vrejtje, për dy gjana. E para se vetë a i bekum ishte i përzgjedhun i Allahut fuqiplot. Si kur çdo pejgamber që është i përzgjedhun, e Allahu kur i përzgjedh pejgambert, nuk i përzgjedh veç thjesht qashtu, po për një mend, sa herë të analizojmë jetën, biografin, e cili do prej pejgamberve,
Nuk mundëm mos me ardhë përfundim, nuk mundëm mos me ardhë në përfundim se qaj person ka qenë më i duhuni për kohën e vetë. Qaj person ka qenë më i duhuni edhe më i përshtatshmi për misionin e vetë. E kur vim pastaj në fund, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam prap më i duhuni edhe më i përshtatshmi për misionin e vetë, e misioni i tij çka ka qenë? Kumtimi, përcjellja e fjalës së Allahut fuqiplot dhe jo vetëm, por kumtimi i fjalës së Allahut si shpallje e fundit, se pas tij mon nuk ka pejgamber. E tash, një aspekt i përzjellur, aspektin e dytë, krejt veprimtarit e pejgamberve të mëhershëm i ka pas model pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye e hasim nga njëherë atë frymëzimin e tij edhe të formuluar me fjalë. E kanë shqetësuar njerëzit. Janë sill keq me te. Prej fillimit. Po ka pas rast kur ka thonë Allahu e mëshiroft vllajin tem Musain. Ate e kanë shqetësuar më shumë se mu edhe ka bo sabër. Dhe më thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se frymëzim për sabrin e vetë mes tjerash i ka pas pejgambert e mahershëm e në këtë deklarat konkretisht Musain alaihi salatu wasallam. Pra, se cilin shembol e ka marë shumë mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej se cilit shembol e ka nxjerr më të mirën e pastaj besoj që nuk gaboj me thonë, e pastaj në aplikim, në vumjim praktik të gjithë atyne me qka është frymëzu, pastaj e ka bon mënyrë të mrekullueshme edhe shumë mjeshtresht me ndihmën e Allahot, me përkrahin e ti, me udhëzimin e ti. Kur flasim për sabrin e pejgamberve në përgjithësi, po për sabrin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në veçanti, atëherë vlerën e ati sabri, vlerën e ati përqendrimi, asaj qëndrojë shmëria, ati durimi, munëm me e vrejt vetëm atëherë kur e njohtohemi me përpjekjet e tyne, me vujtjet e tyne, me sakrificat e tyne, me problemet me cilat u përballën, me shqetësimet të cilat u ashkaktun popujt e tyne. Pra pejgambert e Allahut, pa përjashtim, nuk kam pas jetë komode. E përmendëm javën e kalume Nuhin a.s. Përmendëm pejgambert me radhë. Të gjithë u tregun shumë durushëm, ama e durimi nuk ashtë kur i rahat, edhe sështë të ndodhë kur gjo. Ishtë kur gjo së të aprish të rezinë, edhe ti tash me pretendu edhe me thonë, po qëre, ma sabër le se onë s'ka, sahi, kur jetu nejtë. Ama në kriza, njëriju e dëshmon vetën se sa i durushëm ashtë, ose më përgjithsi, qëfar pleste e kam përdor për para një shprehje, maden i kam thonë, maden i bjen materje, lënde parë. Në kriza, se cili prej neve e qetë në pah, cila është lënde e ti e parë. Që kë njeri, sa është ingritën, sa është i avancum, sa është cilësor. Pejgamber të Allahot duke qenë se jetë e tyne në asë një mënyrë nuk u konë e rahatshme, në asë një mënyrë nuk u konë komode, ata e kanë dëshmu në gjdo hap të jetës së tyne, se për një mendë janë konë sabërli, përshkak të atyne hjekave, përshkak të atyne vujtjeve, jo përshkak të komoditetit. Ma dje, du të me e thonë edhe këto, po menoj me e kujtu, se e dim. Dikush thot, është sabërli, është i durueshëm, po nuk e ka pa, qaj që e vlerëson tjetërin, nuk e ka pa reagimin në momentin e parë të goditjes. Për arsye se, mas një jave, të gjithë mësohen me fatkeqësin, mas një jave edhe mërzia diqysh hargjohat, shpenzohat. Ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke kalu në një vend edhe e ka pa një gru përmi një varë, e varë i freskët, frik u varos dikush aty, e gruja ta i varë po kane, po vajtan, e po afrohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po i thot, oj robreshe Allahot, ki frikë Allahon, mos vepra kështo, dush me bo sabër,
po e kuptoj që të pas ka vdek, dikush shumë I dashur, po nuk ban kështu me reagu. Ajo pa e këqyrë se kush po I flotë, thot, shko thot këqyrit I pun tua se nuk të ka gjetë ty që kam ka gjetë mu, së të ka konë ty që kam ka konë mu. Edhe tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të e pa se ajo grua gaboj në reagim, nuk e nguci ma shumë se mja pa thonë edhe një fjallë, ndoshtë ajo kishë reagu hala ma kecë. Na shpesh herë që tu e gabojmë qasjen, I themi dikujt diçka, ajo është në gjendje ose të tjidhnimit, të nervozizmit, ose është në gjendje të mërzis, e kështu me radhë. Na e thot një fjallë, a na që jemi të qetë tash provokohemi edhe reagojmë edhe shkojmë edhe me një fjallë, e është tim ato me hinë gjuna hala ma shumë. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka vepru kështu. Po e kalon. Po dikush tjetër I ka thonë, oj filone, qaj që të foli, kja pejgamberi I Zotit, a e ka thonë kuku për mu, kokna korit. I gjymë me shku me I lypë falje, me I lypë halal, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po I thotë, ja Rasulallah, ma bon halal, se si dita që je ti. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po tonë me I thonë që, s'ka rëndësi, a kesh unë, a ke dikush tjetër, apo prapë edhe mësimin po ja jep. A më thotë, vishë një gjotë dhije, inne me sabro inde sadme til ula, thotë dhije se sabri është në goditjen e parë. Qatëherë, kur të ndodhë diçka, që ajo është sabër, që mas një ore, e mas një dite, e mas një jave, gjithkosh bënë sabër. Dhe më thonë, pejgamberët e Allahut, pikrisht në ato momentet më kritike tjetës tyne, I kam pas reagimet e duhuna, po jo thjesht reagimet e duhuna, se nga njëherë mundet me konë reagimi duhun, diçka cilën ti bënë me bo, po mundet me konë reagime edhe diçka që jo vetëm që bënë, po që kjo është më e mira që e bënë ti. Sikur për shembol, të keqen, mos me e këthy me të keqe. Të keqen, mos me e këthy me të keqe. Provokimin, mos me e këthy me provokim. Ofendimin, mos me e këthy me ofendim. Kjo është reagimi duhun për besimtarin. Po Allahu a ka lypë qëto prej neve, a ka lypë diçka tjetër. Ka lypë të keqen me e këthy, me më të mirën. Do thonë, është diçka halama e avancume, ma cilësore se sa e duhuna, pra ka mirë edhe ka ma mirë. E në reagimet e pejgamberve, në qëndrimet e tyne, në veprimet e tyne, qëka kemi? Kemi ma të mirën. Nuk e kemi thjesht të mirën, po e kemi ma të mirën. E pej krejt atyne ma të mirave, që e thash edhe në fillim, piktakimi krejt virtyteve, e prap prej këtë qëtyne ma të mirave, hala ma të mirat I gjejmë të personaliteti edhe të veprimtaria e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Do më thonë, ka po sabër edhe këto edhim të gjithë. Po sabëri I ti, a thu, a ishte I lehtë, sigurisht I jo. Sa ma e madhe sprova, sa ma e madhe problemi, aq ma e vështirë është sabëri. Aq ma e vështirë është përballja me atë problem. E tash sa ma e vështirë tjetë qaja përballje, aq ma shumë ka vlerë. Do thonë njeri, për një fatkeqësi të vogël, nëse bën sabër, shpërblehet. Po për një fatkeqësi të madhe, nëse bën sabër, prapë shpërblehet, po shpërblehet ma shumë. Do thonë, se cilin Allahu e shpërblen, për aq sa e shkun, për aq sa e trëndit, me caktimet e veta urtësit të cilave I din vetëm Allahu fuqi plot. Andaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte shkolle sabrit, pa dyshim, ishte universiteti sabrit, përves tjerash edhe për shkak se prej se u bo pejgamber, madje, edhe para se të bëhet pejgamber, prej se ka lind, ka qenë, mundemi me thonë, njeri ma I sprovu. Para me do ka lind, tu mos e pas babën. Për arsye se baba I ka vdek, disa muaj para se me linë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Do thonë, në start ka lindë me statusin e jetimit. Është rritë në përkujdesje të gjyshit, pastaj të migjës, kur I ka vdek gjyshi, e kështu me radhë, shumë herët I vdes edhe nana, para me ndonë e kohën, kur vinë ato gratë prej periferis, prej katuneve, me morë fëmi për me I rritë në periferis, e ata banorët e Mekës e kam pas traditë, që foshnjat e tyne me I qumë me urrit ka një vjetë 2, 3, 4, dhe më thonë me urrit në katon. Se atja ajri ma I pastërt, edhe gjua që është folë, ka qenë gjuma e pastërt,
edhe çrregullimet, deformimet, çoroditjet kanë qenë më të vogla, fesat s'ka pasur në katon, janë rrit fëmia më mirë. E tash, o bo tradit, kohë maskoj, gratë e katuneve të ndryshme, me ardhë, me morë fëmi për me i rritë, me u përkujdes, me pages, gjithë sëse, kur kanë ardhë ato gratë, të konë fosh një pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, para me ndonje, jënë si lanej, anej, anej, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, kërkush s'ka dashtë me e marë. Pse? Ka thonë, kush na pagun, kjo babë s'paska. E o metë një gru, kjo orëcia Allahot, fuqiplot, halimia, o metë s'ka gjithë fëmi, ajtë ka thonë, mështë këthejën a thotë, shkojtë të marë qatë jetimin. E se ka ditë që pikrishë qaj jetimi është shkasi, që Allah i madhruar, asaj edhe familje saj ka me jelon shumë bereqet, besoj e dinin në gjarjen edhe përshkrimin, thotë ka hjenarë për i katunit në meke, ato gratë të hecë që në konë me kuaje, me deve, me kështu me radhë, e kjo halimi a ka pas një farë mushke, kljavët, tu u nalë gjithkon me pritë, a nalëm së të poshojmë, po vëlla nalëm poshojmë edhe e presëm halima. Ajo të ardhë, hajde bre pak ma shpetë se na vonove, tani qoha ato, kjo apet të u vonove që shtu, ka hinë këthy tani, si e ka marë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, kjo e para. Me të njëtën mushkë. I ka ardhë gjinë, i kanë që dhendë me kulotë, vezë dhendë e saj, po këthejnë të majme edhe të fryme edhe plëtë qëmshtë. Ato tjerat, po i thojnë fmive, qobanve, ku piqoni bre shtë dhenë, jo, vëllaj, piqojmë që atje, po që vëllaj, dhendë e halimës, sa mirë, po këthejnë, sa të bekume, ju, pësë spiqoni dhe ju që atje, ola, edhe na që atje piqojmë, po që apë ndodhë, s'pedim. Bereqeti i qëti jetimin. A mo paramendoni, po thamë me qatë situatë të pavoletshme, ka lindë edhe është rritë pe i gamberi, alehi salatu wasalam. E mos të flasëm masanej mo, kur o bo pe i gamber, prej momentit që ka fillu me i thirë njerëzit në islam, kanë fillu me i thonë, përra. Me i thonë dikujt, po rranë, nuk e ka shumë gajle. A i dini pse? Se i nështë të umësu me rajt, edhe umësu me i thonë halë ku po rranë. A mod dikush që s'ka rajt kur, e si rjedhoj, nuk i kanë thonë kur njerëzit po rranë. E pas taj një moment caktu më quë dhe mi thonë po rranë, o shumë e rranë. Në thonë, një akuzë, ose një ofendim, ose një shamje, dy njerëz nuk e përjetoj njëjtë. Që diku është omsu me usha se ka gajle. E din nashta që e lypë. Apo diku është tjetër, thotë jo burë, une, një fjallë vogël me ma thonë, une prekna, pse se si jam i aty në punëve. E tash paramendoni pejgamberin, alehi salatu wasalam. 40 vjetë, s'ka rajtë kur, as para pejgamber lëkot. Po le që s'ka rajtë. Po njerëzit e kanë njoftë si qka, si njeri i cili vështë vërtetën e fletë edhe kërës rëmë, edhe me bo me i lënë diçka ti në amanet, me i thonë, apë marun që të senë, mu se këthemo krytë anej. Do thonë, 40 vjetë, pa thonë kë për veti, njerëzit i kanë thonë, el emin, besniku. Tu ecë për tokë, tu ecë rafshet, tu bo muhabetet njerëzve, besniku. Jërë shpallja, u bo pejgamber, ja nisë mi u folë për Allahon, ja nisë mi thonë, para. E shumë e rënë është, tash një njerit 40 vjetë s'ka rajt, edhe tash halos rënë, amë mas 40 vjetëve me i thonë po rënë. Shumë e rënë. Amë adhe kësa jo dashtë me i bo sabër. Para me ndoni qëfar sabër jo dashtë me bo, me ardhë, edhe me i thonë, dikush kishe i meqëm edhe me autoritet. Ka ardhë të pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, edhe i ka thonë, qëre, apo në alem rahat ti neve, po të lojmë rahat edhe në aty. Hajde të bojmë një marveshje, se atyne të këqive, kur flitët mirë edhe kur punohet mirë, ju prishet të rezia. Shumica e konflikteve në përshosnit në nërëshme, për që të ndodhe. Dhe më thonë, kur fletë, që të na konkretisht, të li farë njëri fletë hashamet, Hashamet do më thonë huq jetë totale. Ka një herë edhe trona, ka një herë del edhe në televizion publik i fletë. Zbohët nomi. Me bo një hoqë me e thonë një të vërtetë. Po që dikush konsideron që sot është me e thonë, kiameti bohët.
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka prish të rezin, kur ka orë mi o thonë, o njerëz, ju jeni njerëz, ti je më ngritën se që kjetë ras, mos e bën vetën më të ultë se që kjetë ras, ti je më me vlerë se që kjë guri, mos e bën vetën më pak, me më pak vlerë se sa i guri. Andaj bind ju një vetëm Allahut, bëni i badet vetëm Allahut, se Allah është i vetëmi krijus, i vetëmi zotrus, i vetëmi që meriton me ju përull. Hiç kërkush tjetërës meriton. Ja ka njësë ata, qërëkë. Ne i patëm 100 zota, këtë përdan tash vesh njo me e bo, po vesh njo është. I kam pas do vrejtjen pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë të çuditshëm. Shumë të çuditshme. Një prej tyre e përmend Kur'ani, e ja'ala al-alihata ilahan wahida in hadha la shay'un ajab. Kan thon, çysh këto çta zota që i kem na, ky po thot vesh njo është, sa e çuditshme. Me këqyr logjikisht e çuditshme është me thon janë dy zota e tre e katër e pesë, se me thon jo, hiç s'është e çuditshme, se çaja është e vërteta. Madje sot ka edhe të atill që me hi mjau qapurit atë besimin që e kanë, del që besojnë ma shumë se një zatë, a mo vetit i thojnë monoteist. Pse? Për arsye se që kjo është e natyrshme, një zatë me e besu, jo shumë zota. Po ja, i kanë thonë qudi kënë, vesh një zatë për të i ka me besu. Sikur neve me na thonë qudi këta, as po pishin raki, as po vjedhshin, as po bëjshin kështu, as po qudi. Po, një botë jo normale, me konë normal, për një me del i quditësha. E kanë ardhe dhe i kanë thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tërlifar mënyra janë përball, jo tash një njeri me i përdor tëna metodat. Por na një e kam pas që e trajton dhunshëm edhe me agresivitet, ndë një i kanë thonë, ja, ti shka bon muhabet me to dhe këqyrë, mos po mashtrohet. Edhe ofroj diçka, ka ardhë njone i ka thonë qëra o Muhammed. Shumë jena konë mirë të vetu, shumë jena konë rahatë dhe në paqë, si kur të rësas erdhe ti. Ti erdhe në bone pike 5. Po s'ka gajle, në të kena tonin edhe të bojmë halal. Po hajde ti me migjen e trajtojmë këtë problemin tënë dhe ja gjojmë një zgjidhje. Nësi jetë të dasht pushtet, hajde po të bojmë mretë. Ashtu, meke s'ka pas mret kur, interesant mekja. Ka funksionu një farë demokracie shumë interesante në meke, edhe në kohën e gjahiljetit edhe deri sa ka ardhë, do më thonë, qlirimi islami mekës. Shumë interesant u konë pushteti i mekës. S'ka pas qasi pushteti tjetër konë në dunja. Nëse donë po të bëjmë mret, nëse se ki për ata, po për donë thjesht pare, po mbledhëm pare, na pare kena bolë, po mbledhëm tonë ka pak, po ty të dalin balë. Nëse donë, me ta gjithë një nuse, po ta gjojmë një nuse, matë mirën ku ashtë. Qëto janë shumë ofenduse. Ama ajo e fundit është hala ma ofenduse. I ka thonë, ama, në shtas njërën këto se ki, po, mësë kërshit, mësë i bo budal, e në kofte dhe që kjo, hajde, po ta gjojmë një mjek matë mirën ku ashtë. Edhe po të qojna me të trajtu, e që kjo ma eron, njerit më të meqon, njerit më të mirë me e thonë kërshit, të për një me vetë do të me koni lajthiton edhe i rëshiton. E paramendat ashtë edhe qësa i ka bo sabër pejgamberi sallallaris. Në kur thom i ka bo sabër, sabëri nuk është mos me bo kurgja kur të ndodhë diçka, po sabëri është kur të ndodhë diçka ti me u gjinë mirë. Pra sabëri nuk është pasivitet. Po, kur të ndodhë diçka, mos me reagu keq. Edhe në këtë rast, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, s'ka reagu keq, po ka reagu mirë. Dihet, rrëfimi i ka thonë ati, a e kryve? Po, a mos ki i hala diçka me thonë? Se unë e kom sabër me të ngu. Ja, thotë, qëka që në e pata? A po mëngon ti mu tash? Po. Edhe ja ka nisë me i ledzu ajete për i surës Fussilet, për i saj surë që në i ledzu i Jaha në kësha. Për i saj surë, një 13 ajete ja ka ledzu, vesh fjallë të Allah, të thonë nga, unë s'po flasë me fjallë të mija, unë s'po të thonë ty nësi je kështu, nësi je, vesh nga zotit që ka thonë, të ledzu, a i dikore ka zratë dorën, jo ka qitë dorën në gojë, a man nalu ka thonë se më qmende. S'ka mujtë me i dorën fjallë të Allah, qaqë të forta, kuptimisht. Qëto ako njëta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në kuptimin propagandistik, në kuptimin e
etiketimeve, në kuptimin e shpifjeve, intrigave, ofendimeve, të llojeve më të ndryshme. Pra po kthejna dhe po thamë, paramendojnë njeriun i cili kur një jetën e vetë s'ka rajt, kur një jetën e vetë s'ka gabu diska në relacion me shoqërinë, e mu që mi thonë, ky po na përçan, ky po na rren, ky po na bën sehire, ky po bën kështu, ky po bën ashtu, veç mundu me morë me men në qysh ka mujt me përjetu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithë këtë, po kur nuk ka reagu, qysh s'duhet, gjithmonë ka reagu, qysh duhet, që kjo është sabri, durimi. Pra, me reagu, qysh duhet, e mos me reagu, qysh nuk duhet. Bon me i përmend dhe shembuj edhe të atyne agresioneve konkrete që ja kam bo pejgamberit a.s. Dhe më thonë, para pejgamber lëkot, kur nuk ka përmend që me dikon ka pas një nga tres, ma të vogle. Si u bo pejgamber, kanë fillu njerëzit me gjithë vrejtje, mu armiqësu, pejgamberi sallallahu a.s. Tash edhe kjo është një aspekt i sabrit. Qaq ka qenë i qëndrueshëm edhe i durueshëm, po edhe i gatshëm për sakrificë. Sa që, unë e thamë shpesh, asni ditë Zotit, asni ditë njëtën e ti, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e ka kalu në ilegalitet. Sahabeve, shokëve det, ju ka thonë qëre, mos mujshim me duru torturën, bëni këshësini musliman. Mujshim mos me folë, mos falni, po edhe njau vënofshin zorin, edhe me thonë, moho Zotin. Pështu shpirtin ta, qëtu i ka thonë shokëve të vetë. Edhe ka pas rast që kam bo sahabet që shtu diçka. Por me pështu shpirtin, e kam thonë e fjallë të kufrit, e Allah i përmenda të rastin në Kur'an, thot illa men u kriheva kalbuhu mu të me innum bil iman, përveç atyne cilët dhunohen, detyrohen me e thonë kufrin, ama zemrat i ka shumë rahat me iman. Zemra është full iman, po ajdo të me e folë një fjallë për shkak torturës, se sështë, dhe më thonë, sështë obligim me duru torturën, po nëse dikush e duran, atër të Allahu arrin dhe regjit nalta, po si o ka bo Allahu farz njerëzve me duru torturën për shkak se është obligim Iran i pa përbalusha. Dhe më thonë, shokëve të vetë ju ka thonë, nëse kini probleme, rini ma anash. Ka ardhë dikosh edhe ka pranu islamin, i ka thonë mirë, ti u bone musliman. Mësi u kalëzë asë familjës, asë kërkuj, mësë të din kërkosh. Rëj musliman qështu, se nuk e kemi situatën e mirë. Qështu i kam su sahabet, a vetë, kur asë një ditë nuk kom shef, kur asë një ditë nuk ka nejtë të shpia me thonë s'po dalë, gjdo të ditë Zotit o dalë në qabit, të qabja aty, se qabja u konë epicendra e qytetit, edhe për ditë që aty ka kanë qarkullu ata kriminel të më të mëdhej, Ebu Gjehli e kompanija e ti, që aty pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka nejt, ka bo tavaf, bo aki ka falë namaz, bo aki ka citu Kur'an, ka bo muhabet me njerëz, edhe normal që këta nuk kanë mujt me eduru atë prezencë, edhe nuk kanë mujt me eduru atë krenari të pejgamberit alajhi sallallahu alajhi wasallam. Edhe ka pas raste kur e kanë sulmu edhe fizikisht. Përmenat një person, thash, se cili e ka pas specializimin e vetë, dikush e ka pas specializim propagandën, dikush e ka pas specializim dhunën, dikush poshtërsit e ndryshme, njoni prej tyne i quajtu në Okhbe i bën Ebi Muajit, prej shokëve të Ebu Gjehlit. O quni dit, ka thonë Ebu Gjehlit të e pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam tu u falë që anej, ma thonë qabës. Ka thonë që në bre bëni diçka, mos e leni bre se në qmende, me atë përkushtimin e ti, me atë krenarin e ti, së në pëdurojmë. Edhe qohët që kjo okëve, thotë, veç kalëzëmni, që ka me bo? E Ebu Gjehli thotë, qërë të ardhë rrugës, dhe të pash njone e kishë prej një deve, edhe i kishë qitë ato të mrenshmet e devës, plantëse, zorre, që si sene që gjuhën, li që gjuhën, shtihën dhe, se janë, që me thonë, ndotë se të ambientit, thotë, a i kishë qitë që aty, thotë, shko meri e si të bjenë sejzde, që t'janë shpi. Edhe shkona i panafaku, i merë ato, edhe vjen edhe jacet në shpinë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tukon sejtë. Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam as nuk u alarmu, as nuk e kapi panika,
E po që diçka i qëtër në shpi, diçka të pakanshme, sigurisht, asë nuk livriti prej sejtës. Kesh në i musliman aty pare, aty po halon nuk ishin identifiku si musliman, nuk gudzojshin me reagu. Ka pas për i sahabeve që e kam pranu, ka thonë jena konë që aty s'kena gudzu me reagu, se kena pas gudzimin me reagu, deri sa ka ardhë Fatimia, qika e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, u konë shumë e reja atëherë, edhe i ka hjek ato të kajt, edhe të i malku ata që e kam bo këtë punë. Tjetër rast, qështu në qabe, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të falë namaz, apet, se ka nalë kjo punë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Neve me rabova ki qështu diçka, qak shumë bo, bile një 3-4 dit, i këshumë thonë veti poshem, se këshumë thonë qëre unë jam viktim, e dhunës, edhe mirë po sutramba, jam një farë heroj, po një 3-4 ditë poshimë më takojnë, me shku dikon, me poshu pak, më relaxu, më rehabilitu, për i nga mbesë allatë selim, hisë sonal, ka vazhdu apet, ne e sërit apet, që aty në qabe, po falet, tash, ata dhunust, ata agresort, s'munën tani, që me thonë të njëtën metodë me e përdor, ja hajtë tash me ndru metodën, e qëtë që që kë kriminelli o këbejbën e bimaiti, edhe një ditë tjetë rapet, qka shkan, e kop për një farshalli që e ka pas për i gambinë së Allah Selema. I taman qëtë për i sejzde e pështjel me atë që farshalli edhe e furë. Vesë sa nuk e plas kretë, mi janë zirë shpirtin për i gambinë së Allah Selema. Dere sa vjen Ebu Bekri, se për dalim prej, ose i veçanti të gjithë sahabeve, Ebu Bekri, prej ditës parë që e ka pranu islamin, a pitë parëve e ka pranu islamin, kur se kam shef, edhe leqë se kam shef, po të gjithë o konë në përbalje shumë të drejtë për drejtë me ata armisht e islamit, edhe me ata armisht e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nga në Ebu Bekri edhe ja hjek ato e shtyn ato mane, edhe ja zgjidha të farshalli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të ju thonë atyne, e të këtulu në rëgjulen e një kule rabbi Allah. Po do një me e mytë një njeri, mes pëse po thëtë zotë e mështë Allahu. A keni men jo, a keni njerëzillak jo. Prap pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ka vazhdu veprimtarin e vetë edhe kur sonal. Tash ku është durimi këto? Durimi që ndërën në rumë vlazën pikresht në atë vazhdimësin e veprave, vazhdimësin e sakrificës me gjithë problemet. Dikush e bën një punë, has një penges, hajtë munohet edhe pak, has një penges matë madhe, edhe një matë madhe, dikur thotë, ma po një halal, s'po u bajka, di që të ku akon kje punë. Për nga mbjes, Allah se në mësunal, asë një penges nuk e ka zmraps prej asaj të cilën e ka synu. E pyt njëherë Aishja radiallahu anha, i thotë, ja Resulallah, a ke pas njëherë, që qëfar pyti i ka po Aishja interesant, Aishja gruja e vetë, tu e ditë qëfar hjekash ka pas për nga mbjes, Allah se në, po i thotë, a ke pas njëherë, në i ditë më të vështirë, më të mërzitshme, më të bezdeshme, më me sakrificë, sësa ditën e betejës në Uhud. Në Uhud e dim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe është plagos vetë, edhe ju kanë mytë 70 sahabe, ju kanë mytë Migja që e ka dosh shumë, Hamzën radiallahu anë, e është masakru Migja, e kështu me radhë, realisht vrasja nuk është kurzë, që ka është masakrimi. Dhe më thonë, tona këto i ka përjetu për një ditë pejgamberi a.s. e Aishja po menon, se ndoshta që kjo është dita ma eran. I thotë, a ke përjetu në herë në i ditë, që shto, ose prafërsisht me këto, i thotë pejgamberi a.s. jo thotë, këm përjetu edhe maran. Qka u konë maran? Maran, ma eran, ma e fështirë. Se sa lufta, se lufta fundja njeri, kur të njësët luft, e din që vështë dy alternativa janë. Ose ki mu vra, ose ki me fitu. Ata që janë njësë në hodë e kanë ditë njëtë në gjo, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka ditë. Luftë është kjo, dikush do të me u vra. A e keni një non dëshmorit para 2-3 ditëve që thoi ke, ju kishë vra djali në luftë, e thoi ke, i kam edhe do djemë, elhamdulillah, s'mu kam shilë dera. Elhamdulillah, thoi ke. Ma shumë thoi ke, më dhimën ato nona, që ju kam shilë dera. E thoi ke, më thoi ke, djali tjetër, oj non, kë vla jam, djallit, shkoj në luft, është rëzik me uvra,
Sa i thash po birë, e tha ta tjertë jenë të nonave, nuk është veç kjo jemi I nonave. Dhe më thonë njeriu, kër e kuptan qka është lufta, qkjo është reakcioni. Me që djallin lufte, mas anemi vajtu për to, së është në rego. A sotin arrujt e për cilë njeri e vladin në punë, ose në shkollë, ose për qef dul për shpije, mi ju këthy gjenaze, është e ranë se pa përgatit. E tash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i thot Aishës, ajo e Uhudit kur gjithë sokon, krasim me qka përdu me të kalëzo. E qka është aja? Thot shumë maranë se sa ditën e Uhudit e kom pas, thot kur duke qenë në Mekke, mu bo gati e pamundën me vazhdu më në Mekke me veprua dhe me firë njerëzit në fej. Vendosa me shku në Taif. Taif është një vend jo shumë larkë për Mekës. Dhe më thonë si dy qytete logaritën të afërta. Kur thonë të afërta, i ka 7-80 kilometra, po me gjitha te, historikisht, logaritën qytete të afërta, të e pas parasysh se për shembol, Medinja me Mekën i ka për 1400 kilometra. E thot, të e pas parasysh se mu bo bukur e vështirë me qëndru në Mekë, thash po qona, po shkoj në Taif, më u shprej me atë gjuhën bashkohore, po shkoj në Taif po lypi Azel, po lypi Strehim. Në shta di kush më përkra, rriq aty, i thras njerëzit në Islam, e tani të këshyrum Allah që ka po banë, edhe u shku me shpres se i kanë gjoft një 2-3 persona, ata vlazën një nkonë, edhe në mendjen e ti, ata janë ditë për burat mirë. Po, buri i mirë, jetë buri i mirë, deri sa të mos qitet në sprovë. Kur qitet në sprovë, ose dëshmon që një me u konë buri i mirë, ose dëshmon që ti veç ke menu që është buri i mirë, sa i kur së konë buri i mirë. Do thonë sprovat për qëta janë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas një farë ymyti, një farë shprese, që ata njerëz vlenë diçka, hajtë shkoj që ata nështë ta më strehojnë, nështë ta më ndihmojnë, më përkrahen. Kur shkon aty, i lypa ta, thot, kom arru me punë, hajri koft. Thot, kështu. Dhe thot, hajë këshyren. Qa po menon ti, për ty na dojna më prish me ata kusheret në meke që i kena, me krejt botën na dojna më prish për tyja, kjo punë që zbohat, që shke menu ti kështu. Me sa men t'i jenis me lyp këtë punë prej neve, edhe le që e refuzojnë, ta është paramendoj njeri kur ka prit shmëri, kur ka ymyt diçka, edhe i dele kunder ta, zhgënjehet shumë. Po përveç kësaj, ata kanë mujtë me i thonë, na e bon halal, nuk jemi të gatshëm. Edhe për një meni njeri kur thotë ma bon halal, se si jemi gatshëm, gjysa e të keqin. Po dikosh i cili le që së të ndihmanës të përkra, po ta këthen me të keq, e një farë mënyre të bënë pishman pëse je arë dhe kështu me radhë, e ata nuk u mjaftun asë me këta, po i organizun do të djemë tri me sulmu pejgamberin a.s. Edhe e sulmun ata me ofendime, me ngacmime, me etiketime, dikur janë isën me e gjuë edhe me gurë, derisa e gjakosën, alehi salatu wa selam, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam heq absolutisht nuk i ndinte dhimbjet e plagëve, po e ndinte dhimbjen e shpirtit, dhimbjen e zhgënimit, se priti diçka i dule kundërta edhe e mor rrugën e kthimit, e i thot Aishës radiallahu anha, oj Aishë thot, i thot, fëntale këtu, wa ene mehmum, nuk thot, u ktheva, e mora rrugën e kthimit, duke qeni plagosën, e i lëndumë fizikisht, po thot e mora rrugën e këthimet duke qenë i brengosën. Në thot, përjetimi ma shumë ka qenë shpirtëror, edhe pse edhe fizikisht ka qenë i lëndumë. Thot, u këtheva e mora rrugën e këthimet, ashtu i brengosën, deri sa thot, pa e dit, ka pëmë qojnë kam, dhe e ka morë një orientim. Po thot, his thot se moj menë, Deri sa më ka dollë, shvethon, më ka ardhë vëmendja, i shakon në filon venin, e përmend me emën, atë venin, e thot, ajo që më ka bo përshtypje dhe ma ka të rekë vëmendja, thot se që shumë konë të ecë, para me ndonë në shkretin, kur për njëherë thot, diska u bo terë, u bo si hije poshtë, kur për këqyri një re, që në shkretin rallë ndodhë, re me pas, thot një vransin e ertë, kur thot pesaj vransine, mu lajmru Gjibrili, me leku kryesor që e ka që Allahu
Tha, selam aleikum, e Muhammed. Allahu tha, e niti edhe e pa, që shë reaguna ata edhe që ka të thanë. Dhe Allahu ma dha me veti me lekun e bjeshkëve, i cili është nën komandën tonë prej këtij çasti. Edhe me leku i bjeshkëve tha shu lajmëru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Selamu alaikum, Muhammed. Thot, unë thot jem në komandën tonë, në urdhnin tonë, me lejen e Allahut. Nëse thu ti, mi përmbys që ato dy bjeshkë, përmi qëta njerës që të banën qështo, unë thot e baj këta. Transmitimet, ose komentimet e këti transmitime, thonë që qëllimi u konë Mekës, që ata në Mekët të shtinën me dale, me ardhe, me lypë dërman, aty ku nuk duhet, po hitë s'ka rëndësi për cilat dy bjeshke dhe për cilin vend o konë, sa ka rëndësi për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e këshyrë dhe i thëtë jo. Për me ndonë, i plagosën, halo gjako për i rjedhë, edhe shumë i brengosën, edhe shumë i zhgënjime, edhe shumë i lëndumë shpirtresht, thëtë jo. Thotë se këta më zbesofshin, ku e di, ndoshta e vlatë të tyne, Allahu qanë prej e vlatë të tyne që kanë me avuru Allahun edhe mos me i bo shirkë ati. E tash, që kjo është sabri? Që është sabri shëmbullor, e modeli ma i mirë i sabrit të cilin e jep pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Për ndryshe, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam nuk e kanë shqetsu vesh në Mekë. E kanë shqetsu edhe në Medine. Edhe në Medine ka pas punë me lloj-lloj njeri. Se kur është shku në Medine që ka emigru, edhe është përmirësu statusi i ti, është përmirësu pozicioni i ti, ka pas në Mekë hala mushrik, në Medine, ka pas hala mushrik, i dhujtarë, ka pas munafika, ka pas jahudi, edhe u kona e pjesa që jënë konë pjesë dërmuse, sigurisht musliman, edhe musliman të mirë. E ka pas raste kur munafikët sidomas, po edhe mushrikët, edhe jahudit, kanë bo lloj-lloj provokime në relacion me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Para mendoni, tash, ku shkojnë Medine, u bo një farë organizimi i ri shoqëror, një farë, me thonë, një farë shteti, që u hecë si suprem ishte vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Para mendoni, të hecë rrugës dikush me qitë dorën në hunë, ose kështë, që api vjen era që ti njerit keqë, ose që shtë të si ma bete, e loj-loj fjale, e loj-loj shpifje, deri të ato intrigat për familjen e vetë, e kështu me radhë, po në të gjitha këto raste, reagimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte i duhuni. Këtu tash e kishte mundësin, që me i thonë ati i bën selulit, ta je ki krytë, ose ishë mos mi thonë ati, vesh me i thonë dikujt prej sahabeve, ata ja këshin rahatu për një dakik. Mirë po, prapë kjo është sabri i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njëherë i thanë, pse s'pe i këqafe që to, tha jo se njerëzit prej jashtë menojnë që është njoni prej neve, e mos të thojnë tash qëre kjo si hypin pushtet pi likvidon njerëz të vetë. Pra me ndo qëfar maturije, qëfar sabri, qëfar qëndrimi, pejgamberi alajhi salatu wasallam, e qështo është... Qështo është frymëzimi, qështu është modeli, jetën, atë jetën e përditshme, standardin jetësor, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas nën çdo mesatare. Aisha radhiyallahu anha rrafen, çfarë jetë ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për në Medinë po flas. Për në Medinë kur ka pas mundësi, thot kanë kalu një han e re, e tjetra, pra mes dy hanave është një muaj. Po edhe tjetra, e treta, që është edhe një muaj tjetër, do më thonë tri hana të reja, në dy muaj, thot e në shtëpit tonë nuk është ndezë zjarë. Së ndezë zjarë për çka? Për me zi, me gatu, me pjekë diçka, me hangër diçka të ngratë. E tash kjo që për e ndëgjën këtë rafemi, thot e me çka e maqit shpirtin. Thot me dy sene, me hurma edhe me ujë. Tash kur themi me hurma, na sot hurma ti kemi, është një farë ushqimi i luksit. Në atë kohë u konë ushqim bazik edhe nuk jenë konë të nëllojët e hurmave të mira dhe cilësore. Si kur me thonë, po jetojnë katunë dy mujë ditë, kur gjësë kom hangër vishë kumla edhe ujë. Kërkush s'kish pranu me e majtë shpirtin kështo. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam edhe këthe e ka përjetu, si kurse e ka të regu vetën të durueshëm në të gjitha sprovat me cilat është përbal aleyhi salatu wasallam. Kretë kjo
Munët dikuj pej neve mi dhon arsye, me thon po, shumë mirë, po ai ka qeni për zgjedhjen e Allahut edhe është shumë e sakt që e ka pas të mundshme, jo në ashtë edhe të letë. Munëm ka njëherë me thonë, po, këllaj e kite, po ti s'je sprovu si Kur'an. Ka thonë dikosh njëherë, letë është me bo sabër, kur nuk është, letë është me bo gajret, kur nuk është fatkeqësia jote. Mirë po të nërru vlazën, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me të gjitha sprovat e dëshmoj se aji ishte maj sprovumi, aji ishte maj përvujtni, edhe me gjitha tenë të gjitha situata. Edhe me i bo sabër humbjes të prindve, humbjes të familjarve, vdekjes të bashkëshortës, Hadijës radiallahu anha, një moment shumë kritik, vdekjes të evladve, shumicën e evladve, përveç Fatimas i ka përcjellë tukon gjallë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Krejt djemt i kanë vdekë në vezhli, edhe vajza, tri vajza i ka përcjellë tukon gjallë, veç Fatimia ka jetu 6 muaj mas pejgamberit alajhi salatu wasallam. Do thonë gjitha këto, edhe me u sprovu me provokimet ndryshme, të e pas ti pushtetin, e ki mundësi me bo qka dush me qata njerëz, dhe prap me thonë, jo se kjo mundet me kone damshme për neve, do thonë kjo të regonë se qëfar modeli shembullor i sabret ashtë kjo për cilin sa po folë. Allah na mundësoft me ndjek. Allah na mundësoft, na begatoft me sabër një jetën tonë. Edhe kur të na jep Allahu sabrin si begati, atër të dim se na e ka dhonë mundësin me na shpërbly shumë, thot Allahu i madhruar, edhe me këta jetë po e përfëndoj, innema juafë sabiruna ezrahum bi gajri hisab. Vetëm durimtarve Allahu o a jep shpërblimin pa mas, pa logari. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.